Fenomeni i plaqkitjes është reaktualizuar vetëm sot brenda 10 minutave. Jam plaqkitur dy filialet e bankave. Edhe dje ndodhi një plaqkitje në veternik me qërast gjatë konfrontimit policis me ajdutët u plagos një polic. Ty grabitje në filiale të dy bankave në Prishtinë ka ndodhur brenda 10 minutash. Njëra grabitje ka ndodhur në kryzimin e rrugës Bill Clinton, dhe tjetra në kryzimin e rrugëve Edmond Hoxha dhe Hajrula Abdullahu. Rastet i ka konfirmuar zëdhën si policis për rajonin e Prishtinës, Agron Borovci, ku ka thënë se bazuar në informacionet e para, dyshohet se grabitja është kryrë nga një person. Boropsi tha se edhe grafiqa në kryzimin e rrugve Edmond Hoxha dhe Hajrula Abdullahu dy të e në kryrë nga një person. Një dit më parë kam betur i plagosur një zyrtar i policisë e Kosovës, dërisa ishte duke ndaluar një vjedhe tjetër në një bankomat në një nga qendra trektare në lagjen veternikë.